Ju përshëndes miqtë të televizionit Shenja, mirë se vini në emisionin Sportmania për të folur për koret e fundjavës për sportin vendor dhe atë ndërkombëtar. Sigurisht javën e shkuar folëm për basketbol, rikthehemi tek futbolli dhe sigurisht për të koncentruar në dy skuadra që këtë vit kanë patur sezon mund të themi shumë pozitiv. Makedonia Gjorgje Petrov me teknikun Shkupian Muarem Bajrami me të vërtet bëri një renesans muki tek Makedonia Gjorgje Petrovi dhe problemet e fillimit arriti t'ia zgjesoj duke ecur dhe duke befasuar një pas një edhe ekipet favorite dhe duke kapur në fund edhe trofe, duke mbyllur sezon me trofe pasi fituan kupën e Maqedonisë pikrisht në finalen përballë Sileksit. Kjo e fundit, nëse dështim është humbja në finalet të kupës, natyrisht nuk është se mund ta quajmë të tillë sezonin, sepse pas vetëm një viti në ligën e dytë të futbollit vendor, arritën në mënyrë ekspresë dhe në mënyrë shumë bindëse të rikthehen në ligën e parë, në kategorinë më të mirëve. Prandaj tema e bisedës sonte pikrisht Makedonia Gjorgje Petrov dhe Sileksi, na nderon me prezencën e ty shefi i stafit teknik të Makedonia Gjorgje Petrovit Muarem Bajrami. Mirëmbrëma Muki, mirësera. Mirëmbrëma Faton, faleminderit për ftesën, mirësevgjeta, shkasi, si çdoherë. Nuk kam mesafir këtë. Kënaqësia është e imja, posaçërisht për një arsye si kjo, kemi folur për herën e fundit për ecurinë tënde, për thjesht për pozitivitetin që ke sjell tek Makedonia Gjorgje Petrovi. Kësa radhe vjen këtu, mirë që s'm ka ardhur me trofeun goxha i madh, fiton kupën dhe një fund i lumtur, do themi happy end. Po, është kënaqësi vërtet, kemi bën një sezon jashtëzakonisht mirë, si në kampionat po edhe atë në kupë. Kampionatin prioritet i parë, objektiv ka qenë pas marrjes time, do të thonë objektivi ka qenë që mbijetesa, mirë po siç shkonte kampionati, mirë, ndeshje pas ndeshje kemi shku mirë, seria pozitive ka qenë dhe kemi qenë deri diku në garë për vendet e para, nuk i arritëm, por ne kishim edhe objektivin kryesor. Objektivi kryesor kur eliminuam ekipin e Shkupit, paraprakisht kishim eliminuar ekipin e Akademia Pandef, eliminuam Pandef, eliminuam Shkupin dhe u vur objektiv që ka gjasa të mira të fitohet kupa, ja që edhe fati edhe deshti, sepse në futbol çdoherë duhet edhe fat, por ne këtë fat në çdo lojë me punë dhe shumë mund dhe me shumë djerës kemi kërkuar dhe ja që falë të Zotit edhe në shpërblej me trofej në fund dhe ku ka ma mirë se edhe me trofej, por edhe nga në qeter edhe dalje në Europë për ekipin tonë. Vazhdojmë të flasim me këtë, vetëm të prezantojmë edhe mesafirin tjetër. Përbërja e Sileksit në këtë sezon natyrisht ishte pasuruar me dy futbollistë shqiptar, Llamadhari dhe pikrisht mesfushori me shumë përvojë Burhan Ali, një kohë gjatë, ndoshta edhe faji i imi personal nuk kemi parë në një studio, në një emision sportiv. Burhan, mirëmbrëma. Burhan Ali këtu sonde na nderon. Mirëmbrëma. Faleminderit për ftesën. Të vjen mirë që kthehesh. Po, mirë që kthehesh. Mbas gati 10 vite. Po. Po, po. 10 vite si mi takuar. Në një emision. Era në fundit jemi takuar të arsati. Mirë tash, çka kam fajun sepse ti kam faj ka. Nuk do hiqem nga faj, por gjithsesi e bukur të të kem mysafir në studio, e bukur edhe arsyeja u ngjitet me Sileksin, posaçërisht edhe tema që kam zgjedhur sonde është pak thyrja e tabuve dhe shansi që gjithnjë më shumë po marrin shqiptarët në ekipet maqedonase. Kushtimisht thënë, kjo nuk duhet të ekzistojë, por saqërisht nga këndvështrimi i skuadrave tona që kur nuk e kanë pat problem të japin mundësi maqedonasve apo edhe të huajve, e bukur për të parë vjetësha i Sileksit që ka drejtuar skuadrën e ligës parë. Je ndjerë mirë si ka shkuar? Po, është mirë se për këto ambicia që i ka pas klubi kemi arrit. Ambicia tona ishin me hinë me u këthin ligën e parë. Pastaj kupi ishte diçka tjetër. Ishte plus. Do të kap edhe aty tash. Do të ngacmoj edhe te kupi. Po, më e rëndësishme është se ku tha edhe ti vetë, se ne jemi prit shumë mirë. Edhe kemi kalu shumë mirë. Është edhe pse ekipë Maqedonës normal është pak ma problem, më thojse. Kushtimisht thënë, nuk është se kanë luajtur shumë shqiptarë aty. Nuk është se ka luajtur shumë shqiptarë. Unë edhe arsimi jemi kanë aty. Tash edhe është mirë shumë. Falë edhe drejtorit sportiv. Një legendë e kësaj skuadre. Një legendë i cili jashtëzakonisht mirë na ka pritë dhe na ka respektuar. Të gjithë lojtarët, në përgjithësi edhe stafi teknik, po drejtori është diçka më
E qartë, okej, okay, i nisim gjërat me radhë, do flasim edhe për punën e shansit që këtë që thua që ju kanë pritur mirë, por dhe ndalim fillimisht tek finalja e kupës ku rastisht apo thjesht i kemi zgjedhur, Morem Bajrami dhe Boran Ali ishin pal rivale dhe sonte kam përmetsin t'i kemë këtu për kraj njëri me tjetërin, që e materialin e përgatitur nga kolegu Aziz Saidi. Makedonia Gjorgje Petrovi është fituesja e kupës së Maqedonisë për sezonin 2021-2022 duke mundur në finalen e madhe si Lexi nga Kratova. Ndeshja e zhvilluar në arenën Tudor Proeski doli të jetë një ndeshje e fortë dhe jo me atë shumë raste për gol, ndërsa në sajet e një loje të tillë, e njëjta pas 90 minutave loj u mbyll me barazim pa gola. Gola nuk pati edhe në kohën shtesë prej 30 minutave, ashtu që fituesin duheshin ta vendosin penaltit. Aty më me fat edhe një herët më të sakt u treguan futbolistët e Makedonia Gjorgje Petrovit që në fund triumfuan me rezultatin 4-3. Më meritor për këtë pa dyshim se ishin portieri Stefkovski që ndali dy penalti të futbolistëve kundërshtar, nërsa golin vendimtar për ekipin e Muarem Bajramit e realizoi mes fushori shqiptar Sefer Emini. Par materialin nga finalja e kupës, okej, nuk i u gëzua e pam në fund, për fat keq nuk është se i ndodhë shpesh, por i thonë lotaria penaltive, Buran ishe nga ata që humbe penaltin e par, kreditet, meritat shkojnë edhe në adres portierit realisht, sepse nuk është që i ra keq topit, një goditje fort, por ndonjëherë fati me ty, ndonjëherë jo, si unë djeve në atë moment. Po sigurisht, ajo në futbol ndodhë gjithçka dhe unë ndjeva vërtet keq, po nuk, ajo ishte fati, ishte realisht duhet... Së është fundi botës, ashtë? Duhet t'jem edhe i drejtë se ishte, për tjeri ishte mjaftimi. Realisht, a i kishte... Ishte zgjedhur atë kravë. Zgjedhur, mirë. Por gjitha penaltit i ka dalu, shembo. I ledzoj, po? I ledzoj, i ka ledzu krejt, edhe nuk është diçka. Këto gjëra ndodhin, penaltit janë edhe fat. Jo, po mirë, prapë ne që arritëm derin tek penaltit, mund është edhe ndoshta gjatë ndeshjes që ta fitojmë, me atë rastin që e patë Kalanovski. Po, ja, kështu ndodhi që edhe më bas penaltit janë dishka tjetër. Kuptoj. Nuk i thotë Borani që i ka lezuar portieri, është se i kështë i analizuar ju? E kështë i mënduar në ndeshjen që shkojnë penalti? Këto ndeshjet e kupës, gjithë herë është mundësia që të shkohet edhe në ato penalti. Para prakisht, Pandev, Shkupi dhe Struga, ne tre ndeshjet e kishim fituar në penalti. Pas 90 minutit direkt u luan të seria penaltis, kurse këtu kishim... Dyrë nga 15 vazhdimë. Po, di nga 15. Kemi qenë pregaditur, kemi punuar, jo që ja kemi lënë rastit, kemi analizuar. Për këtë e kisha pyetjen sepse duke parë mënyra si erdhët ju deri në finale, ju në fakt jo që kishi punuar, po e kishi vepruar me penalti, por kur po flasim tash për si Lexin, posaçërisht disi edhe kishim edhe vetbesim, pa loje. Qetësi. Vetbesim, qetësinë kemi pas se fituam disa ndeshje në penalti. Por nuk ja kemi lënë rastit. Kemi pas informacionet sakta, kemi analizuar, trajneri dhe i portierëve ka bën atë punë, bashkarisht me ne, për të analizuar se cilin lojtar të Sileksit, se ku mundet, ku i ka shutuar Burhani, apo Stojqevski, apo a i mund të ndryshojnë në moment, mirë për para prakisht kemi pas informacionet se ku mund shtash... Ku ndjenë më të sigur të? Shtash ka... Kem mundësi për informacionet se... Why scout është? Po, ka ku mund të lejtari të shuton. Ja që edhe portieri jonë ka dal triumfus në këto serine penaltive, por nuk duhet haruar edhe lejtarit tjerë të cilët vërtet në këto seria ka... kanë shutuar, kanë gjuajtur shumë mirë, kanë pasë një qëfarqetsie, sepse
do të ketë qetësinë ato në ato serinë e penaltive, kushton. Po ti vendoset gjithçka, nuk është se rol favoriti përvoja. Është përgjithësi, është loja e rëndësishme, dihet se çka sjell ajo. Rast për përmirësim s'ka. Nuk ka. Kështu që vërtet kanë bënë një punë të mirë edhe lojtarët, jo vetëm portieri. Buran, sa ishte dëshpëruese për ju humbja e kësaj finale, megjithëse qëllimin kryesor këtë vit që ja kishte vënduar vetes inkuadrimin në ligën e parë ju e arritët. Gjithsesi nuk do ishte keq një dalje në Europë sërish realisht, kupa, sepse ju e dorëzuat në një farë mënyrë kupën, si leksi ishte bartës i kupës. Po, realisht ne ambicjet tona ishin për të kthyer në ligë të parë prap. Domethënë, a kupa ne kupa ishte diçka tjetër. Kupton, ishte plus. Domethënë, po. Domethënë, po mirë, ajo është që arritëm deri aty, po nuk e fituam. Realisht u duk që ju jeni të vetëdijshëm për niveli mbas edhe i cilësisë, ndoshta edhe forma apo edhe gara që ka bërë në elitë. Ju po vinit nga liga e dytë. Makedonia Gjorgje Petrov do dominonte dhe disi nga minuta e parë, nga ne që shihnim nga tribuna, u duk pak edhe egzageruar të provosh aq mbyllur dhe të shkoj ndeshja në penalti. Në fakt ju vjen keq që arritet me një qasje të tillë ta çoni ndeshjen në penalti dhe aty e humbët, sepse kjo është strategjia juaj. Në një farë mënyrë Makedonia ju mundi me strategjinë tuaj sepse nuk është se e bëri atë që e pritni të tjerët dhe ju që e pritni që ta zgjidhte lojën brenda 90 minutësh. Po realisht ajo është shembull taktika e stafit teknik. Ne kemi luajtur edhe me Bregallnicën ashtu, që shkum në penalti, po mirë pa që kalu. Edhe me Pelisterin ashtu të njëjtë informacion kemi luajt, dhe më thonë, kemi mujt ma me shku ma përpara me dalë pak, po Gjorgja akon realisht ekipe mirë, plus edhe ka dalim shembol Liga e Parë dhe e Dita. Edhe ajo ndikon, sigurisht, nuk mund të përbalësht një ekip Ligës Parë, është ndryshe, edhe një ekip Ligës Dita është ndryshe. Sepse realisht mund të themi se Liga e Dita është pak në atë aspektin psikik është ma e rëndë se Liga e Parë. Por realisht që penalizon edhe pjesa garuse. Taktikisht është shumë larkë. Taktikisht është larkë, sepse në ligën e ditë mund të gabojnë edhe referat, mund të gabojnë edhe, kupton, edhe ekipë kundërshtarë. Këtu në ligën parë është ndryshe. Ne, edhe pse ne kemi ekipën e mirë, kishim ekipën e mirë. Por me gjitha duke një dalim në cilësi, me po, dy ekipeve. Sigurisht. Po, kryesoria, ne arritëm finale, po tash, se nuk e fitu, ma ja është dishtë tjetë. Tamam, njëra do të fitoj, nëse do fitoni tju, dhe bërë... Ja, mokit. Po, mirë, është bukur gjithmonë, kjo është mesajë që duhet të përcilim gjithë një urim direktu në emision, sepse në fund njëri do fiton, të kështë fituar si Leksi, njëtat pyetjet, njëtat gjëra do ishin tek drejtuar pyetjet të Muharrem Bajrami. Muki, u duk këtë pyetjen për ndërlidhëm edhe me ju, këtë që i thash Buranit. Ata ja dollën, në fakt e bën lojën ashtu si deshtën, të mbyllur, ju lanë të luanit, madje, edhe ashtu mbyllur, i krijuan realisht shanset më të mira. Të shqetson të kjo brenda lojës, sepse Reali e fitoj edhe Champions League-ën pikrisht me një lojë tillë. Të gjithë shtash po shkruajnë finalet, nuk luajnë, po finalet fitohen. Ne pikrisht e bëmat, e fituam finalen. Ajo është më e rëndësishme për ne të klubi. Mënyra se si shkojnë ndeshja, normal, fajtori kryesor ka qenë edhe si Leksi, sepse edhe si Leksi kanë bënë një ndeshje të mirë, një strategji që ka qenë trajnerit e tyre të mbledhur, ashtu të qymë në zonën e parë, të mos lënë hapësira për ekipin tonë, dhe ato qëllimin kryesor e arritën. Dhe shansin e tyre kanë pa në ato kundërsulme. Unë, të them të drejtën, e thash edhe pas pres konferences, që kjo nuk ka qenë ndeshja e jonë më e mirë, por qëllimin e ja kemi arritur. Ndoshtë edhe ka bo pak ajo një qëfar ngërqi psikologjik, tek ne,
tek disa lojtarë ndoshta janë në moshë të re dhe nuk kanë pas ndeshje të tilla, por kjo është një provë e mirë që në të ardhmen për ta dhe normal edhe për mua që të do të na shërbej në periudhën në vijim çka vjen. Vërtet edhe Seleksi ka lojtarë të mirë, ka bërë një ndeshje të mirë, kështu që edhe Seleksi është fajtor, pse ndoshta edhe ne nuk kemi arritur që të krijojmë shumë shanse. Në një farë mënyre ti po jep atë përgjigjen gjithë atyre që thuan, ndoshta finalja ndër finalet më të shëmtuara që ka prodhuar finalja e kupës. Përgjigja është që ne duhet ta fitojmë këtë ndeshje. Domethënë, po ne e kishim patjetër sepse bënëm një kampionat mirë, shumë mund e Ceka, shumë mund u bë në kampionat. Dhe ishim shumë afër. Që është duke marrë parashisë edhe atë se Seleksi vinte nga kategoria e dytë. Pika kryesore e jona ka qenë që të fitohë ndeshja. Trofe, por edhe dalja në Europë. Ne e dim këtu në Macedoni se çka sjell dalja në Europë për një ekip. Nga ti bugjetin vjetur? Mjetet financiare, ndoshta Gjorqa për një vit e gjithë ose di, ka siguruar ndoshta edhe bugjetin, që në atë aspekt kjo... Kjo arsyeton lojën? Arsyeton gjithë shka. Ne pamë edhe ndeshën Liverpooli me Realin. Liverpooli krijoj rastet, Reali kishte vetëm një godiqe dhe shënoj dhe fitoj trofejen. Për neve, kryesora ka qenë të fitoj dhe të sjellim rahati në klub, të sjellim ato... Kritikat i duronin, nuk ka lidhje, ne morëm atë... Normal janë kritikat. Ato janë kritikat normal, ne edhe prej kritikave do të mësoni, do të nashërbejnë për të armën, dhe kjo finale për neve do të nashërbejnë që duhet, vërtej duhet të përfërcohemi në periudën që ka vjenë. Sot ishe, kishe një test, vazhdo në të trenimet gjërat për plëtsimin e pjesës dokumentacionit që duhet. Kam bërë një fush këtu, nuk di sa duket. Shpeshe përmend një këtë, nga që unë e di, por me shikua si t'jemi korekt, unë brojt mi në zonën e parë, zonët i të më vizaton këtu, ku është e zonë e parë? Po, zona e parë është faton... Nëse këto dy gjysat i dajmë gjysa, shtu? Prej të portjeri, kështu do të quje, kjo zona e parë, zona e ditë. E dyta kjo është? Pa, që e para, e dyta dhe e treta. Kjo është pjesa nga kundrështari, e juaj është tjetëra? Kjo është kundrështari, paka shumë Seleksi ishte edhe kështu... Me pes projë? I vendos me 5-4-1. A, dhe më thonë kështu shkojnë. Vetë më ndrojmë vendet. Ndonë pak fokus, sepse nuk duket. Zona e pare, dyta e treta, Seleksi ishte rështuar këtu me më shumë litarë, Buran Aliu këtu dikun të ishte, ha? Buran, por gjithësit gjera shkon. Muki, sezoni parë e mbyll me trofe. E kemi folur se sa ishte rëndësishme të tjepet shansi, e kemi folur se sa... e rënd është për të konsoliduar një skuadër, por të ashi kur u mbyll. Thonë, si ndjetë, apo e kemi pare edhe atë momentin në fundin e ndeshjes. Na je pak, na kse pak ato emocionin e të? Vërtet, ka qenë, unë ndoshta si lojtar i kam përjetuar atë finale, po është ndjenja shumë mandrishe, faton si trajner. është një pozitë shumë përgjithsit të madhe, ndjenja dhe emocione janë të papërshushme, sepse po fiton diçka që kemi punuar për atë punë, të them të drejtën, ne shumë kemi besuar për këtë trofe. Te Gjorqa, te ekipi jo... Por besuat dhe punuat, sepse njerë më mjaftuar vetëm besosh. Normal, kemi besuar fort, por besimin edhe kemi marrë edhe shkaket, edhe sebepet, e ajo është puna. Kemi punuar shumë. Kjo periudha, dhe më thonë, 4 muaj, 5 muaj, ta them derin të përfundimit e ndeshje e fundit, është bo një punë shumë e madhe, dhe për atë edhe ato, ishin ato emocione të mlaje pas përfundimit të ndeshjes, vërtet të knasi, kur e din se edhe në fund të paguat, a i mundi, harot, gjithë shka, sjellë... Një satisfakcion që zbledhet me lek? Sigurisht, sigurisht, gëzimi nuk bledhet, më thonë, me pare, kështë që
është knasi e madhe, vërtet, knasi e madhe e Ceka, sepse të klubi i Gjorqës kam pas një rahati shumë të mirë, shumë të madhe, jemi konë shumë komot, edhe une me stafin tim kam qenë tanë kohën i fokusum të puna, se si të arrim diri të rezultati. Normal, ne kemi biseduar edhe të klubi, se sa është e rëndësishme dalja në Evropër ekipin e Gjorqës. Duke marrë për vazhdimësinë e kësaj skuadre ishte decizive. Ishte mund të them edhe decizive kjo punë. Mund të... Sigurisht se do të vazhdoheshte. Por jo në këtë drejtim, ku po shkojmë? Jo në këtë drejtim. Se bisedat që kishim, ekipi i Gjorqës, para pandemis faktikisht ishte për pikat e barabarta me Shkupin, pa vitin tjetër nuk arriti digjirët e fundit, nuk kapi Europën. Disi ato di vite u kryo një qëfar zbrastire e malet e... Që dëmton të edhe bugjetin. Dëmton të edhe bugjetin dhe ishte shumë e rëndësishme, sepse... Këj vjen një infuzion, a? Jo, infuzion i difisht, mund të them. Duplë, doze difisht, a? Infuzion i difisht, duke marë parasysh se ekipi i Gjorqës shkon direkt në raundin e ditë dhe i bjen që faktikisht mjetet financiare të raundit të parës kur e ke fituar dhe kjo është një bonus shtes dhe është vërtet knasi. Knasi e ma e madhër si trajner. Por kjo du të qese një motiv shtes plus për mua dhe për gjithë klubin që në tarmën duhet të besuar edhe punuar për sukseset e tila. Buran, e bukur ka që të kemi të pjusim pak edhe për këtë tem, e bukur për par një trajner shqiptar të Makedonia e Gjorqe Petrov, muki në moshtë të re, një shtyti edhe për gjithë ju tjerët që nuk mbyllët gjithë shka me përfundimin e karirës si futbolist aktiv. Ja ku kemi, sa mbyllë hapë sytë, e kujtojmë duke luajtur Mukin, ndërkohë sot ullet këtu edhe shtrajnjer, në reshtin atyre që kam fituar trofe, sepse kemi plot trajnjer, që nuk është e kam provohë. Realisht, ne kemi luajtë edhe bashkë me Mukin pak të Shkëndija, por kure shef si trajnjer, ndoshtë është edhe motivohesh pak, se mundesh edhe në tarmën, mund është me ju bashkën gjitë, ose... Ka punë edhe për ju. Ka punë, po. Po mirë është, se Muki ka rritë shumë, edhe kjo është një suksesit ti. Dhe një periud të shkurt, kohë. Punë e madhe, seriositet, sigurisht, edhe e ka meritua që e ka fitua edhe trofeun, që të gjë është... Vetëm ja pasuron atë CV-in, bagajin e... Dhe një përqafim pas përfundimit të ndeshës e mi parë në base do nga përsërisin tash nga regjia përmes kontributit në vazhdim të kolegut Aziz Saiti, që në një farë mënyrë në kuptonte që aj përqafim pas ndeshës një vazhdimësi dhe erdi edhe vazhdimi i kontratës, ndjekim njërë materialin dhe rikëthejmë. Trajneri Muaren Bajrami ka rinovuar kontratën me skuadrën e Makedonia Gjorqe Petrovit. Tekniku nga Çairi ka zgjatur bashkëpunimin me ekipin nga Lagja Gjorqe Petrov dhe në vitin 2024. Bajrami mori drejtimin e kësaj skuadre në tetor të vitit të kaluar, duke ullhequr me sukses dhe në fund të sezonit, ku ishi në garë për vendin e tretë në kampionat, dërsa fituan trofeun e kupës së Maqedonisë pasi në finalen poshtën si Lexin. Ky ishte një sukses i madh për Mukin dhe kjo si duket ju shpërblye nga drejtuesit e klubit, duke ja zgjatur kontratën edhe për 2 vite. Muaren Bajrami me Makedonia Gjorqe Petrovin du të luajnë këtë verë në garat e Ligës të Konferencës, aty ku garat du t'i nisin nga xhiroja e dytë e eliminatorëve të këti kompeticioni. Ky imazh i fundit, sikur paralajmëroi qatë natë Muki se çka do të pasoj dhe në fakt zyrtarisht edhe sezonin e ardhshëm jetë trajneri Makedonia Gjorqe Petrov. Po, edhe zyrtarisht ne edhe ndoshta edhe mos ta kishim fituar kupën, sigurisht që ne kishim bën disa plane për të ardhmen. Por çdo herë ishte ajo cilën rrugë te klubi, ai prezidenti, nëse arrim qëllimin, nëse arrim qëllimin, nëse arrim qëllimin. Tanë kohën ishte ajo
Disi, një nëse në mes. Po, një nëse, po në fund do ne dhe i shkruaj tani më thash, mos më shkruaj, thash nëse arritëm qëllimin kryesor dhe ishte edhe ajo ishte një çfarë fol çfarë dëvojmë tash. Po. Ja ky momenti. Kjo është ndihmësi im Toni Xhangaros, kemi Toni Xhangarosin ne unë personalisht njihem si prej në fëmri, donë kemi kaluar disa gjenerata në moshat e reja të prezentacionit. Vërtet shprazi emocionesh. Emocione janë thjesht këto se tanë kohën ke bashkëpunu, tanë kohën ke bë plane, tanë kohën ke përgatit, ke menaxhuar ekipin dhe kjo është emocion që në fund të shpërblen punën, të shpërblesh për punën që ka ke bë tanë kohën për atë periudhë 7-8 muaj që ka kemi qenë. Vërtet me ndihmë sa të ndërpres tash. Kur ta shikojmë kështu si po ndodh ajo qoftë kjo apo e ka provuar edhe Burhani tash do na tregoj për inkuadrimin e lit, po qoftë edhe për sukseset paraprake. Në atë moment aty Muki kjo s'paguhet me lekë, këtu nuk futet mes këtij përqafimi, nuk futet premju, nuk futet këtu është gëzim që ta sjell vetëm futbolli. Unë i kam cekur dhe kam gjatë bisedave lojtar me lojtarët, kemi cekur shpesh herë që atë adrenalinën që ka të sjellë futbolli, ato emocione që ka të sjellë futbolli, personalisht mendoj se nuk i ka askundi këto emocione. Çdo herë rezultatet pozitive që ishin tan kohën, fillimi nuk ishte i mirë tan kohën, ndërmjet biseda me lojtarët që duhet të gëzojmë si ato të krisis, duhet të gëzojmë edhe familjarët tonë që tanë kohën kemi atë përkrahjen. Edhe kur gjerat nuk shkojnë në kajnë të duhet. Kur nuk shkojnë. Në fund edhe i thash që vërtet keni bën shumë zemra, më thonë të gëzohen, kjo nuk vlehet me pare. Nuk me ndohen në ato koha, si cili ekip ka që edhe Burhani e di, si cili ekip vjen kryetari se prezidenti, drejtori, të rekon, djema, kemi 50 mjero, kemi 100 mjero, po thjesht mbrenda asniherë lojtari edhe ne trajnerët asniherë nuk i mendojmë ato premja, edhe ki to emocione pas ndeshës asniherë nuk i mendojnë, sepse vërtet knasi dhe emocione të mira. Një fillim i mirë për mu si trajnerë, kështu që dhash zoti vetëm shëndet. Në Maqedoni është shqiptari vetëm që ka fituar kupën si trajner dhe si lojtar. Po, edhe ajo më bën më shumë krenar, faton të them të drejtë. Një shoqëri e zgjedhur. Apo në fakt, jo shoqëri e zgjedhur, je vetë aty tash. Po, tash po, jam i vetmi, ndoshta pak si jam kequr në si trajner në moshën 3. Pse jo, dëshira ime është që edhe në tarma të shof në i shqiptar që të fiton edhe si lojtar që ka fituar, po edhe si trajner. Uroj të ndodhë, sepse, pa bëran, mosha, sa vjetë kemi, si dukemi, nuk është merit e jonë, por të fitosh, në më dhënë, ti është kyqër Muki i ri, por të fitosh, ta mamë është merit. I që moshën anës që sa kemi vitën e sështë merita jonë, ato janë një gjë që ecë. Mirë, kalojmë të skuadra e Sileksit dhe kontributin e përgatitur nga kolegu Samir Sinani. Sileksi pas një viti në ligën e dytë perëndim do të jetë sërish në mesin e më të mirëve në elitën e futbolit vendor. Këtë objektiv, skuadra nga Kratova e siguroi pas një sezoni fantastik, ndërsa duke marë parasysh faktin që dy gjyro para fundit arriti matematikisht që të fitoj titullin, atëherë kjo flet qartë për kualitetin e këti ekipi. Gjithsesi, protagonist në këtë sukses të Sileksit ishte edhe dyshja shqiptare Burhan Alije dhe Arsim Lamalari, të cilët zhvilluan një super sezon me fanelën e skuadrës nga Kratova. Sileksi pas 27 gjyrove në ligën e dytë perëndim, të boj 66 pik, 7 më shumë se Voska Sport e vendit e dytë, dërko që Vardari me 58 pik në fund u rendit në pozitën e tretë. Kujtojmë që Ali, skuadrës e Sileksit, ju bashkua në fillim të sezonit nga radhët e Ihrit Lihnidos, përderisa Arsim Lamalarit e skuadrën nga Kratova erdi nga ekipi Skopjes. Për kundër faktit që unë poshtë në finalin e kupës e Maqedonis nga Makedonia Gjorgje Petrovi, Sileksi arriti që të shkruaj historinë duke u bërë skuadra e parë nga Liga e 2 që lufton për trofeun e kupës.
një skuadër me trofe, me tituj kampion, me kupa të fituara, qoftë edhe sezonin e kaluar, kur po largohesht nga elita dhe fitoj kupën dhe luajti në Europë, buron në fakt me sukses e mbyllët detyrën edhe arsyen pse personalisht ti, i kete si Lexi, edhe në fakt gjithë ato përbërësit e kësaj skuadre, si e quen, si e vlerëson, më thuaj këtë sezon, çka flitet të si Lexi? Realisht, unë në mbas ati balotajit që lujtë me Renovën, kur isha të ohri, mora një ofertë nga si Lexi. Si Lexi veç kështë rënë në balotaj njëtë nga Tikveshi. Më falë, në ofertë atërdi për para se të ishin balotaj ata, po? Jo, në mbas balotajit. Okay. Bazë balotajit, dhe më thonë se për afërsisht 80% e litarëve, si Lexit ishin largu, dhe më thonë që janë konë ligët pa. Edhe mirë është se i kemi mërinja ato ambicjat, edhe pse konkurenca në këtu në ligë ditë me neve a konë pak e ullët, realisht. Nuk kemi pas shumë konkurencë. Ishte pak... Voska Sport dhe Vardari. Po ishim një Vardari kyçur me Vonesë, po, realisht. Po, një Vardari kyçur me Vonesë, edhe nuk kishim, realisht, nuk kishim shumë konkurencë. Po kryesorja ishte, ne gjoja më e mirë, të ne ishte se në gjithë deshje ishim vetëm përfitore. Kupton, nuk kishim për diçka tjetër, veç përfitore. Taman, në aspekt të ambicive si lojtar të mbush kjo, sepse në elitë do ndryshojnë gjërat. Nuk e bukur, kanë luajtur tek këtu, por e bukur shumë shqiptarë tek si Lexi, ashtu si puna jote të puna këmiderën e Gjorgj Petrov. Vërtejt është knasi, kur shofish lojtarë, ndoshtë në kalumë nuk kemi pas shumë, ka pas në një ekip që ka pas. Në mërojnë në gjishtë, po. Po, mendoj se në sport ajo nuk duhet të egzistoj, ajo që ka duhet të internet të jetë primare, ashtu të themë, që të ketë rezultate dhe suksese. Cilësia e lojtarit. Cilësia e lojtarit. Nëse të profilit të përshtatet. Po, normal. Dhe është knasi dhe Burhani është një lojtari mirë që ka ndihmuar ekipin e si Lexit në sezonën që lënë mbrapa. Dhe une mendoj dhe shpres jam i bindur se si Lexit do të luaj një rol i rëndësishëm në sezonin e ardhshme, sepse ka tradit në futbolin vendor, është një ekip që ka fituar e cekja pak më para, ka fituar trofe, dhe do tjetë vitin e ashëm, mendoj se kampionati pak më... Fiton në cilësi me si Lexi. Ma i rëndë, këtu është edhe Pobeda, ku dihet gjdoherë... Dy qendrat futbolit. Prilepi është gjdoherë i rëndë për futbol, të për të luajtër, do tjetë interesant, shikus më shumë. Kështu që une shpresoj që shumë klube të kenë, dhe më thonë, lojtarë tonë, shqiptarë, që sepse ka shumë cilësi, lojtarë të mirë, me cilësi, me kualitet të lartë, dhe kjo më bënd të ndihemi të kretë, ne të ndihemi krenarë, dhe shpesë që edhe të armën të kese lojtarë. Mu, po, pasë qërishtë shakat anësh, më vjenë mirë që Burani rikëthejt në elitë, sepse duke shikuar sa i ka dhe në futbolit, thjesht nga ka munguar në elitë, edhe i ka luajtur në shakat, themi, i ka luajtur një 10 balotazhe. Po... 10, jo, më... 4-5, sigur, por me u këthin likët parë, po nuk kam arrit, tash, dhe me thamë me si Lexin direkt. Me Urumit, me Nishe, me Ohrit... Me Ohrin, me Gostivarin, edhe me... Nuk mbaj menë se kam njësë edhe me i harrua, gjithë se shumë gjatë, shumë bara, shumë baletajë. Mirë, të kapi kjo nervoza që unë s'luaj më baletajë dhe prandaj me si Lexin kapi direkt dhe një para. Shkolla ma sigurët pak, më seriosët. Vjetë ishit shumë pranë me skuadrën e Ohrit, me Renovën, aty shkoj... Minutën e 89 ishin të avansu me Renovën 2-1, po minutën e 89 ndodhe një gabimi portierit. Normal që ndodhe e në futbol. Mirë, ja këthej, sepse dhe Renova va fali golin. Po, ndodhe e të. Të dionët ishin me gabin. Po, edhe pas tajnë penalti, nuk mundë me i. Sa të entuziasmon fakti që rikëthejsht në elitë, sepse u bëjt gjatë që s'ke luajtur. Ndërko, thash më erët i ke dhenë shumë, ke luajtur me Shkëndijen, ke luajtur me Tetexin, ke luajtur me Milanën apo Bashkimin? Po, Milanën edhe Bashkimin. Mirë, të kjetë e shpije. Realisht, me thonë drejt, mungoj ke liga e parë. Tash, është
diçka pak një kohë e gjatë, kupton, po unë nuk kam që nuk e njoh ligën e parë dhe për me luajt ligë ditë, një kohë gjatë është pak më rënd, por çdo lojtar. Normal, se nuk kanë tash dallimi kualiteti është krejt ndryshe po, me ligën e parë. Krejt organizimi në gjithçka. Po, në gjithçka është ndryshe, edhe normal që më ka mungu liga e parë realisht shumë. Edhe tash bile kisha një ofertë ligës ditë, kuptoj tash fokus kthehet tash prap ligën ditë, tash fillon unë sa hyn në ligën parë. Kupton? Edhe në të një në Lui Pagas. Po. Mirë, kjo do të thotë në një farë mënyre ti po e zbulon që ti do luash në ligë të parë, por skuadra nuk na the. Do jesh me Sileksin apo ke pranuar një ofertë tjetër nga liga e parë? U themi jo ofertave nga liga e dytë. Qoftë edhe më të mira financiarisht. Shif. Nuk duan lekë, do luash lekë. Po. nuk janë lekë me rëndësi shumë, po realisht unë kisha dy oferta të ligës parë, edhe një ditës. Po unë u mora vesh me Sileksin, edhe do të jem Sileks. Në dhënë është mbyllur kjo. Po, është mbyllur kjo, nuk i dhash përparësi Sileksit, i dhash përparësi ati ekipës shembull edhe me lojtarët njihen më shumë. Ambienti gjithçka. Edhe nuk është mirë edhe nuk e kam qef shumë me ndryshu ekipën, e di? Se nuk është mendoj se sa më gjatë qëndrosh në ekip është më mirë. Tamam, i keni ndërtuar një skuadër që e ktheu skuadrën në elitë dhe tash sigurisht do ta provosh edhe elitën. Po, me Sileksin. Sigurisht. Sa vazhdove një vit? Po, edhe një vit të jem aty. Do të thonë ky është lëm që zbulon tash, nuk është se është shkruar në media. Nuk është shuar, e zbuloj tash. Po. Më një është një. Buran Ali vazhdon me Sileksin edhe për një vit dhe shprohen skuadrat që e donin, por kjo është futbolli, gjithsesi e tha Muki që do tjetë një cilësi e më shtuar vitin e arshëm, si e she ambicjet ndryshojnë, se tash në qofë se 90% ndeshëve i keni fituar në ligën e dytë me Sileksin, ndryshon matematika, ndryshon valja apo muzika dhe temin e elitë. Po, shpresoj që ambicjet... Po të flasë, ka lojtar tjetër, u vazhdua Burhani, ka ca largime, do ketë përforcime që janë plasë, që ato të e drejtori Stevica Restish, do ketë një Sileks konkurent, apo do luftoni për mbjetesë? Jo, unë mendoj se Sileksi do të luftoj për... do jetë konkurent për lartë në tabelë, kupton, ose Ligën e Evropës, ose pse jo mos shkojmë prapë në finalet kupës, kupton, veç nuk është se... do të luftojmë për me ligë, po në futbol ndodhin. Ndonjëherë nisësh për diçka tjetër edhe del diçka tjetër, edhe ato ndodhin. Tamam. Kupton. Mundesh edhe me luftu për mbijetesë. Nuk ka çudi ajo, futbolli ka gjitha po. Në sezonin paraprakisht nuk e din, kishte skuadrat që duke luftuar për mbijetesë kapën Europën, ca qira duke luftuar Europën e pan veten në balotazh. Po nisësh për diçka tjetër, mbaron për diçka tjetër, ajo ndodh. Rrugtimi i ka ato. Po, normal është, normal po. Sileksi ishte një pra vjetë e fitoj kupën në balotazh rreth nga liga. Kupton? Edhe ato janë ndryshme diçka. Nuk e dihet, po mendoj se... Sa doni të jeni të konsoliduar, të jeni lart në tabelë, mos keni brengat të pakët po, për ekzistencë. Tash i po kap Europa do jetë plus. Po, ajo është plus. Dhe më thonë, mendoj se do të marrin dhe një përforcim ose do të përforcohet ekipi edhe mund të ketë edhe largime, nuk e di, po shpresoj që ti mbajnë gjithë lojtarët edhe të ketë përforcim. Të kështë munguar të jesh më afër familjes sepse heqim bashkimin dhe Milanon nga ajo kohë kur ke luajtur në shtëpi, ke qëndruar gjithmonë larg Kratova, kështu në gjeografi, në aspektin e gjeografisë gjendet afër Kumanovës. Është afër 45 minuta prej deri në Kumanov. Realisht un kam prej, domethënë prej Milanos, mos që jam largu, ka 12 vite që jam jashtë Kumanovës. Kupton? Edhe jam kon lart familjes non-stop, sidomos herën e fundit që jam kon te Ohri. Edhe s'kam shumë me ardh kur dua, se me ardh më i pa se më afërt bindet luash në kampionatin e Kosovës në Ferizaj, më shumë se po. Se sa në. Po, është. Mirë, Muki. Europa shohim një makinën e Gjorgj Petrov të karikuar që don të shfrytëzoj këtë pjesëmarrje në Europë, si janë planet. Normal, na prej ditës parë lojtarët janë në pushimin e merituar. Normal edhe unë kam pushimin tim, por pushim aktiv, do ta them, sepse primaret e në është të vazhdojmë kontratat me lojtarët të cilët kam vonë punë të madhen këtë sezonën, shka
që ka lënë pas dhe mundohemi që të sjellim disa përforcime në ato vende, në ato pika ku mendojmë se na duhet apo kemi çaluar në ato pozicione që të jemi sa më mirë të përgatitur në përgarët europiane, që nuk do të jenë të leta, sepse dihet do të kemi kundërshtar shumë të vështirë, luajm në rondin e dytë, pam disa nga kundërshtarët ku mund Basel, Young Boys, po janë vërtet kundërshtar të fortë. Nëse le të bjerë një fort, le të bjerë kështu skuadra që dëshironi maksimalisht. Po të shohim, është dëshira jonë, është që kemi të paktën të them ashtu kundërshtarë, sepse sot s'ka kundërshtarë. Më modest, ha? Po, nuk ka kundërshtarë të lehtë. Po të shohim fati se si do shkojmë 15 qershor, është do të dihet se me ka do të ndeshemi. Jemi në pushim deri me 12, kemi caktuar ato fazat përgatitore, në Mavrov kemi 7 ditë, pastaj shkojmë në Banskë të Bullgarisë. Gjithçka është organizuar, gjithçka dihet. Është planifikuar. Është planifikuar te ekipi jonë, gjithçka dihet para se të fillojnë përgatitjet. Në këtë aspekt, në çështjen organizative, kryesia e klubit punon maksimalisht dhe unë si trener jam i rahatshëm në atë aspekt. Vetëm se shtash normal do të sjellim përforcime që vërtet do të bëjnë ndallimin, vërtet do të na ndihmojnë tek ne. Po të shohim se çka do të sjellë ajo. Po sezonin e ardhshëm ambicet mbeten të njëjta, të qëndroni lart, të jeni konkurrent për Europë. Po sigurisht, nëse mbajmë ekipin, skeletin, boshtin e skuadrës. Po boshtin nëse mbajmë dhe sjellim përforcime, ne gjithmonë do të luajmë të jemi sa më lart. Ktu është edhe kupa e Cekë dhe Burhoni, sepse ndërmjet kupës shumë lehtë mund të arrish deri në finale 3 ose 4 ndeshje është dhe të fitosh të kapësh Europën ndërmjet kupës që te Gjorgja çdo herë do të jetë prioritet. Po të shohim, s'pari duam të shohim se me çfarë lojtar do të kemi në sezonën e ardhshme, po duke ditur dhe njohur kryesinë e klubit se nuk don të luaj një rol të rëndësishëm makinia e Gjorgje Petrovit sezonën e ardhshme. E kuptoj, ndërkohë pauza e kampionatit kësaj radhe nuk është që është full pauzë për lojtarët, sepse ata që luajnë me ekipet përfaqësuese Nations League, dim që në dimër do të luhet Kupa e Botës, një ndryshim, një gjë që s'e kishim shijuar kurrë më parë, nuk e kishim provuar. Dhe kjo do të thotë që 4 ndeshje kanë ekipet përfaqësuese, po ekipi përfaqësues i Maqedonisë së Veriut është duke përgatitur për 4 ndeshje, ka transfertën e dy qershorit me Bullgarinë, më pas 5 qershor përballet me Gjibraltarin në transfer. Dhe vinë 2 ndeshje në shtëpi me 9 dhe 12 qershor me Gjorgjin respektivisht Gjibraltarin, shumë materialin e kolegut Azisajti. Përfaqësuesja e Maqedonisë së Veriut po vazhdon përgatitjet në Shkup për ndeshjet e para të edicionit të ri të Ligës së Kombeve që do të nisë në fillim të muajit qershor. Ekipit përfaqësues ju janë bashkuar edhe Enis Bardhi, Eli Felma, Stole Dimitrievski dhe Darko Velkovski. Reprezentuesit e shohin si një sfidë të re edicionin e ri të Ligës së Kombeve, me çka dëshirojnë rezultate pozitive në fillim të këtij turneu për të arritur qëllimin kryesor në fund që është kampionati evropian. Po normalisht është fundi sezonës dhe gjithçka është pak më e rëndë, po ne si profesionist duhet koncentrimin ta kemi në 100% në treninga dhe në ndeshjet që na pasojnë. Kjo do të thotë se duhet të japim maksimumin, sepse e dim se me rezultatet e fundit që kemi treguar në kualifikimet e mëparshme, gjithkush pret nga ne që të korrim edhe sukseset të reja. Taka e nov predizvik, mislim dhe ka mora të kujskoristime za da... Kjo është një sfidere, ne duhet të vazhdojmë të zhvillojmë dhe të konfirmojmë cilësin tonë. Kemi ardhur në një situatë ku Maqedonia shihet se favorit në një grup që nuk ishte më parë. Kjo është falë rezultateve dhe paraqitjeve tona në eliminatoret dhe në Ligën e Kombeve në edicionin e kaluar. Të gjitha përfaqësueset shkojnë me synimin për të fituar, po ashtu edhe ne duhet të shfrytëzojmë çdo moment për të përparuar dhe më pas për të festuar.
pres që edicionin e ri të Ligës së Kombëve ta fillojmë me një lojë të mirë kundër Bullgarisë. Kundërshtari është cilësor, por nëse luajmë si çdim dhe mundemi dhe japim më të mirën, mendoj se do të fitojmë pikët e dëshiruara. Në ditët e sotme, të gjithë luajnë futboll, mrekullinë ndodhin dhe të gjithë mund të marrin rezultat të mirë ndaj të gjithëve. Ne jemi shembull për këtë. Arritëm të befasojmë Italinë, ishim pranë botrorit. Ne nuk jemi si favorit absolut në ndeshjen me Bullgarinë, sepse jemi mysafir. Shanset për ta fituar janë të barabarta. Përfaqësuesja e Maqedonisë edicionin e ri të Ligës së Kombëve e hap në transfertën me Bullgarinë me dy qershor, përderisa 3 ditë më vonë luan si mysafir ndaj Gibraltarit. Dy ndeshje tjera të muajit qershor, përfaqësuesja e vendit i luan në Shkup kundër Gjeorgjisë dhe Gibraltarit. Kemi parë materialin paralajmërues, Burhan, 4 ndeshje për 10 ditë, duken shumë në nivel ndërkombëtar, udhëtimet këtu përfshihen, edhe fundi sezonit, si është ti si lojtar? Mendoj se është... Egzageruar, e? Shumë egzageruar. Realisht, ajo është diçka shumë e lodhshme. Po së që është lojtarët presin pushime? Presin lojtarët pushime, kanë mbyllë sezonin, shkojnë pushime, nuk shkojnë pushime, shkojnë edhe atë udhëtime, përgatitje. Pushime i lodhshëm. Në më kështë e shëfë si trener. Personalisht është shumë një periudhë e vështirë, ku dihet se të kretë lojtarët kanë pas sezon të ngjeshur, kanë luajtur kampionat. Për shumë, ty dëmton edhe fakti që ke lojtarë me U21. Une, të them të drejten, kur mora vesh ftesën që kanë Seferi, Mladenovski dhe Vosha, direkt bisejt me kryetarin se do e kënë shumë rëndë, sepse kam pasën shumë kampionat të ngjeshur këta lojtarë. Do do të një pushim shtesë atyre? Faktikisht e kam ndorë lojtarët kryesor janë ato që tanë sezonën kanë luajtur standart dhe shtash unë e mendoj se si duhet menagjuar kur të akrinë ato ndeshjet, për t'i dhanë edhe ndoshtë edhe një 4 ose 5 ditë shtesë pushim, sepse në prejtë një fasë përgatitore shumë e rëndë. Edhe për këta lojtarët, 4 ndeshje, ndoshtë edhe seleksionu si Milevski ka marë lojtarë pak më shumë, që është gjë normale, sepse mund të lysh një ndeshje ditën, por është shumë problem e tretë edhe e katërta, duke marë parasysh se edhe janë lojë kombëtare, ku dihet... Parëm do ka lojtarë që nuk janë bashkuar akoma, sepse kanë angazhime me klubët, edhe ata luajnë, valon e temi luajnë play-off për inkuadrim në Superligën Turqi. Periuda ma e keqe është kjo. Këtu UEFA pak... Kjo mos dhash, zoti mund të dvije edhe deri tek lendimet e lojtarë. Pse e them, sepse ata nuk janë të fokusuar, nuk janë me mendimet të ndeshje, po me nëzise prej, ndoshtë edhe nuk do të jetë ajo që ka duhet, edhe ajo maksimumit të lejtarë, sepse presin, me nëzit presin të shkojnë në pushime. Kanë luajtër 30 loja gjatë sezonet, apo 20, është pak problem, po ja që kjo është, ndoshtë nuk varet prej vetë federatës tomë, prej seleksionusit. Është njëtë për gjithë. Po, për gjithë, ta kjo, po duhet menduar. Është termin ndërkombëtar. Po, duhet UEFA ta mendonë, të shofin se qka do të cjell këto ndeshja, do të cjell diqka e mira, po do të cjell loja të dobta, lëndime, të shofin, do të jemë kurios të di. Në basë kësaj do e di, lartë poshtë të japim një vlerësim më të qartë, por në aspekt mundësive të Maqedonisë si e shef, ndeshja parë me Bullgarinë, po e kaluan këtë shanset? Pak ma e vështirë, do shtë është kjo ndeshja kundër Bullgarisë, dhe Bullgaria në vitet e fundit nuk ka që najsen që ka bon ndeshjet me kombëtarën, nërsa e kundër të kombëtare e Maqedoninë e Veriut ka treguar shumë pjesëmarrje në kampionatin e Europian, ardhja dherë të balotazhi, eliminimi i Italisë, sytë ka kombëtare janë të drejtuar me si më ndryshe shikojnë kombëtarën tonë. Sigurës do t'i qasin më mënirën më të mirë, do shta në kalumën kombëtarën tonë e kam pasi vetëm... Outsider. Outsider, që tash e shofë une si favorit në këto grupe, kunder Bulgarisë, Gjeorgjisë dhe Gjibraltarit më sa dukët. Une besoj që ekipi i kombëtarja të zhe vendin e edhe të parë pa pikë problemi, sepse në është mendoj favorit. Pa marë parasish se ka disa mungesa që janë shumë të rëndësishme. Kapiteni Ristovski më dukët, Arjen Ademi që janë boshti i kombëtarës. Po, ja që edhe është
edhe një rast i mirë për këta lojtarë të rritë të cilat janë tëftuar, të dëshmojnë vetën se jo rastësisht janë në kontare të Maqedonisë. Burhan, 12 pikë del Maqedonia nga këto ndeshje, apo është e vështirë për ta thënë në këtë moment? 4 ndeshje janë, jashtë me Bullgarinë dhe me Gjibraltarin, shtëpi me Gjorgjinë dhe Gjibraltarin. Mundet, sepse reprezentacioni i Maqedonisë tash për momentin është në ngritje. Edhe kanë një farë vetbesim të madh, ndërsa këto kombëtare tjera, përveç Gjorgjisë, nuk më duken që janë aq konkurrent në këtë moment me Maqedoninë. Realisht, Bullgaria, me sa e kam pa, është në rënje. Dhe më thonë, Maqedonia është në ngritje. Me Gibraltarin, duhet maksimumin 6 pikë shembull. Ose edhe me Bullgarin, me Gjorgjinë, ndoshta mund të kenë ma problem, po besoj që mund të dalë me 12 pikë. Mirë, lartë poshtë ne kemi konsumuar gjithat që patëm për të folur, keni për të shtuar diçka, Burhan? Kam betur diçka për të thënë, apo... Jo, mirë. Jemi okej, okay, a? Mirë, jemi okej. Okay. Falenderoj shumë që ne riko për qenë sonde në sfatë. Faleminderit shumë edhe juve që më keni ftu, më keni respektu, respektet. Ishtë në si. Edhe... Ashtu. Mugi, presoj shihemi për të tjera sukses. Po, inshallah, faton të shihemi, faleminderit për ftesën, çdoherë i vetmi shqiptar që promovon sjell këto emisione, i vetmi emision, une e cek edhe një tjetër emision se këtu të ne shumë në këtë aspekt ngecim dhe duhet punojmë këtë aspekt që këtë sa më shumë emisione. Uroj që të marim edhe atë shtytjen që na mungon, o pasaj nësë kemi pun tjetër, të informacionin e fut një 4-2-2, 4-3-3. Unë gjithashtu po të patem një shtytje të duhur, sigurisht që janë të mirë se ardhura gjithmonë. Ju në shkuës në ruar, ju falenderoj që keni qëndruar me ne, gati një orë në Sportmania, me misafirët Morim Bajrami dhe Burhan Ali. Ju uroj të keni shëndet gjithat më të mira, një javë sa më të mbarë për të takuar të dhënën arshme. Natën e mirë.